A prisni që do t'i bëjnë tash, zotë Ismail, kryeministri Normandzi Shqiptar, kryeministri Kosovës me priardhe për Mali Xhi? Besoj, ja, nuk kjo mund të ketë në telashe, për mdoj gjerëzi, egoizme, etjere, etjere. Nuk është kjo në një përparësi, të më thonë. Por, është interes komtar. Po shkënd mundet me gjerëzu ma shumë? Po, nuk e di, për mdoj, po besoj, un po flasë në parem, po unë shpresoj që të mos jetë ashtu, unë shpresoj që të mos ketë gjelozi, sepse interesi komtari Kosovës është me, bashkëpunu me Malin e Zi. A po thani që kur ti do t'jetë gjeloz në pritim të Abazovicit? Po mundu me konë, po mundu ne kemi po në momentin se Soshari ka përjetuar dritani kur bëri atë koalicionin kur u zgjodhi zëvendës kryeministër, si u etiketu, si tratare, tjere, tjere. Tash, besoj që të njëtit njëzit, tash kanë me dalë me fuë ndryshe,